Rrethojmë në studio, është koha për bisedën e parë. Do flasim për një ekspozitë që është mbajtur pranë mjediset e Muzeut Arkeologjik të Prizrenit. Është hapur ekspozita e fotografive Unë jam shqiptar. Dhe do flasim më shumë në lidhje për këtë ekspozitë, pra ka të bëjmë në vazhdim e 550 vjetorit të vdekjes heroike kombëtare të Gjergj Kastriotit Skënderbeut, ku Ministria e Kulturës e ka shpallur edhe vitin e Skënderbeut dhe do të kemi edhe shumë aktivitete të tjera. Andaj unë kam të ftuar zotri Samir Hoxha, është këshilltar dhe shefi kabinetit të Ministrit të Kulturës e Kosovës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Do dalë të ndalëm Samir tek ekspozita, më nga të regu se si kaluat, cilë është mendimi juaj për këto fotografi, unë jam shqiptarë më banë titullin, besoj që ka përmbledhur vite të ndryshme dhe periudave të ndryshme kohore të shqiptarëve të cilë e kanë dhënë kontribut në shtetëbërje. Faleminderit shumë, është vërtet që në kodrë të zbatimit të aktiviteteve që rrjedhin si rezultat i kalendarit kulturor të nënshkruar në mes të dy ministrive, Ministrisë të Republikës Kosovës dhe Ministrisë Kulturës së Shqipërisë. Me që rast në kodrë të këti kalendar janë të përfshirë një varg aktivitetës në rrafshin e kulturës, në rrafshin e trashkimis kulturore, në rrafshin e artit, skenik dhe të tjera. Dhe në kodrë të shënimit të 550 vjetorit të vitit mbarkomtar të heroit Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ne si Ministri e Kulturës në bashkëpunim mes dy muzeu, Muzeut Kombëtar Historik të Tiranës, të Shqipërisë dhe Muzeut të Republikës Kosovës, para një muaj kemi sjell ekspozitën në Unë jam shqiptar, fillimisht në Muzeun e Republikës Kosovës. Pastë dy ministrat janë dakorduar që kjo ekspozitë të transferohet edhe në qytete të tjera dhe ne kishim fatin së qytetit Prizrenit që dje në orët e pasdites ekspozitën e cila është hapur ditë më parë në Muzeun e Republikës Kosovës ta hapë qytetin e Prizrenit. Ideja për ta bartur këtë ekspozitë në qytetin e Prizrenit ka vjen si rezultat i përkushtimit tonë si Ministri e Kulturës që aktivitetet që rrjedhen si rezultat i kalendarit kulturor të mos shënohen vetëm në dy qendrat e anëmban kufirit i fra në Tiranë dhe në Prishtinë, po të përpiqem që qatë këtij viti sa më shumë aktivitetet i transferojnë në qytete tjera me qëllim që të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë të ofrojnë aktivitete të përgatitshme kulturore dhe të rrafshme trashëgimisë kulturore. Ekspozita Unë jam shqiptar ka një koncept të tillë e cila në vete përfshin e numër të madh të fotografive të personaliteteve të shumta të popullit tonë kombëtar, duke filluar nga periudha e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, me që rast merët edhe si vit kur masërënis e shtetit Skënderbeut, merët si vit kur emigracioni shqiptar ka pasur një dendje shumë të madhe në përvendet të ndryshme të Evropës dhe të botës, dhe në të janë të përfshirë një numër i madhë personalitetës që ofshin ato historike, kombëtare, sportive, letrare, duke i përfshirë edhe rilinda si tonë kombëtar dhe sportive të ndryshme personalitetës të cilët kanë dhënë kontribut të çmuar në rrafshin sportiv, të cilët në asnjë moment nuk e kanë harruar identitetin e tyre kombëtar dhe edhe përkundër faktit që ata kanë arritur suksese kulmonte në përvendet në të cilët ata jetojnë, në çdo moment ata janë mburur me identitetin e tyre kombëtar, duke thënë se unë jam shqiptar dhe kjo mendoj që është një vetëmtari e vockël e institucioneve tona Kosovës dhe Shqipërisë që të bëjmë një hap sado simbolik që edhe ne të mburrimi me këto figura të cilët janë simbol i qoftë i rezistencës në periudhat të ndryshme historike, i ndryshimeve të mëdha pozitive në periudha që janë rilindasin kombëtar, por edhe figura tjera të cilët kanë lënë gjurmë në shumë rrafshe. Atëherë, kush është përkujdesur, do thot, për lidhjen e këtyre fotografive? Do thot, si rezultat i zbatimit të
aktiviteteve që rrjedhin nga kalendari kulturor, kjo ekspozit është përgatitur nga Muzeu Historik Kombëtar I Republikës së Shqipërisë dhe ne jemi përkujdesur që të bëjmë platformën e shtrimit të kësaj ekspozite në Republikën e Kosovës. Më shumë se një muaj ka qëndruar e hapur në Muzeun e Republikës Kosovës, tani e bartëm në Prizren dhe pretendojmë që në të ardhmen, sigurisht në vitin e ardhshëm, kjo ekspozit ose ekspozita të ngjashme të transferohen edhe në qytete të tjera, krejt me qëllimin e vetëm që sa më shumë t'i ofrohet qytetarëve të Republikës Kosovës mundësi që të njihen me artin, kulturën dhe personalitetet të kontribuar. Mirë, unë e di që aktivitetet e juaja janë të shumta dhe keni edhe shumë të tjera në kalendarin kulturor, besoj që I keni përmbledhur disa nga ato që do t'i zhvilloni gjatë këtij viti. Sigurisht që a do të jenë të shpërndarë edhe në qytetet e tjera, ndoshta si Prizreni është njëra prej pikave ku është cak do thot aktivitete kulturore, siç e thatë edhe jo Prishtina, por a do të kemi aktivitete të tjera në qytetet e tjera? Që të mleni të them edhe një fakt tjetër që ideja për ta bartur këtë ekspozit në qytetin e Prizrenit rjen edhe si rezultat I përkushtimit ton që të manifestojmë nga dëshmërinë ton që në ditët në vazhdim ju e dini që është marrë një vendim në qeverinë e Republikës Kosovës për transferimin e një pjesë të Ministrisë së Kulturës në qytetin e Prizrenit tani në ndajnë pak dit nga momenti po nga momenti kur në mënyrë ceremoniale do të bëhet transferi një pjesë të disa prej departamenteve. Nga departamenta e keni vendosur? Po, është vendosur që një pjesë e kabinetit të Ministrit të Kulturës të transferohet në qytetin e Prizrenit për shkak të simbolikës, trashëgimisë, kulturës, historisë dhe zhvillimeve të shumta kulturore që kanë ngjarë dhe vazhdojnë të ngjajnë në qytetin e Prizrenit. Pastaj kemi menduar që departamenti trashëgimisë kulturore, një pjesë e tij të bartë në qytetin e Prizrenit, rezultati I fushës së begat që ka qyteti Prizreni në rrafshin e trashëgimisë kulturore, një departament tjetër I cili planifikohet të bartë është departamenti I inspektoriatit, një mekanizëm shtetësor që të cilin e kemi themeluar në fillim të këtij viti, duke pasur parasysh faktin që Prizreni edhe përkundër faktit që ka qenë më I pasur me trashëgimi kulturore, në të njëjtën kohë ka qenë më I atakuari me dëmtimin në rrofshin e trashëgimisë kulturore dhe ne me ta marrë mandatin kemi themeluar këtë mekanizëm I cili do të jetë në mbrojtje të trashëgimisë kulturore edhe për aspektin praktik, por edhe simbolik ne planifikojmë që ta bartim në Prizren këtë departament. Gjithashtu edhe një pjesë të departamentit të kulturës, gjithashtu planifikojmë ta bartim në Prizren. Këtu janë disa veprime të cilat do të ndodhin së shpejti, do thotë gjatë këtij viti. Ne kemi menduar mirë që stafi si do të udhëtojë dhe si do të jetë ajo pjesa, se nuk do të jetë lehtë për të gjithë ta bëjë një gjë të tillë. Ne jemi të vetëdijshëm që procesi I transferimit një pjesë të stafit të Ministrisë së Kulturës në Prizren nuk është I lehtë. Ne jemi duke zhvilluar konsulta me numër me një pjesë të stafit, jemi duke I parë mundësitë edhe të rekrutimit të një numri shtesë të stafit të cilët do të veprojnë në Prizren, mirë po ajo që është me rëndësi, një pjesë e madhe e stafit mrena ministrisë kanë shprehur gatishmëri të vullnetshme që të jenë pjesë e angazhimeve tona të përbashkëta për ta bërë një hap, do të thoja, edhe të rëndësisë së veçantë në kuadër të decentralizimit të pushtetit në përqytetet tona, ka qenë një premtim I kryetarit të kuvendit në vitin e kaluar që një pjesë e Ministrisë e Kulturës dhe të bartën dhe prezen, por edhe në disa qytetet tjera dhe të bartën Ministri të ndryshme. Në siguri sektore tjera të ministrive, se do t'ju mbitë hatri në pas qytetet tjera, por, të ndijen të diskriminuara. Me qenë se unë vinë nga Prizreni, për mu ka qenë një lajmë të përri mirë, edhe duke pas për asysh një fakt tjetër të cilin askush nuk mund të mohoj, Prizreni identifikohet me numër të madh të aseteve të trashëgimisë kulturore, Prizreni identifikohet si një qytet I kulturës, I traditës, I historisë dhe zhvillime të rëndësishme historike. Po, ato të cilat janë, do thot, një pa mënyre shtëpit, ku të gjithë mund të drejtohen tek ministrit dhe qendrat e ministrive. Kjo ka qenë njëra prej ndryshjeve të qytetarëve pas një premtimi dhe vendimi që është marrë. Ju keni të drejtë, mirë po, ne kemi marrë edhe përvojat dhe praktikat e disa shteteve të ndryshme në rajon dhe në botë, ku edhe ato shtete kanë bërë lëvizje të tilla, kemi Molinezi, ku e ka të zhvendosur Ministrinë e Kulturës në Cetinje, ndërka që administrata qeverisë është në Podgoricë, dhe në shtetet të ndryshme të Evropës ka kësi lëvizje. Në shtetet të ndryshme të Evropës ka kësi lëvizje.
për të funksionuar, por do ta shohim si do të jetë rezultati. Unë jam plotësisht i vetëdijshëm dhe ne si Ministria e Kulturës jemi plotësisht të vetëdijshëm që ky proces nuk është i lehtë, është bajag i ndërlikuar dhe sfidues, por ne jemi tepër të vendosur që një premtim publik të dhënë nga kryetari i kuvendit dhe një zotim të marrë nga ministri i kulturës zoti Kujtim Gashi ta bëjmë realitet dhe të gjitha veprimet konform legjislacionit në fuqi i kemi ndërmarrë. Ne kemi kërkuar nga ana e komunës së Prizrenit që të na ndaj dy ndërtesa, jemi kujdesur që ndërtesat të jenë në zonën historike për shkak simbolike, siç e thash më parë, komuna e Prizrenit edhe përkundër faktit që na është dhënuar në shumë në kthimin e përgjigjes, tani më ka marrë një vendim, ne ka caktuar ndërtesat, ne i kemi ndërmarrë veprimet për të restauruar ato dhe për të mobiluar dhe them që pak ditë na ndajnë nga një moment tepër i lumtur i shtetërorve. Ndërtesa e bie që stafi do të jetë i madh që do të lëviz. Mirë, ta shohim se si do të funksionojë, do të ju përcjellim edhe në këtë pikë, andaj a mundesh më t'rregu për kalendarin kulturor? Në pika të shkurtra, çfarë do të përmbaj? Kalendari kulturor i cili është nënshkruar në qeshur të këtij viti, përmban në vetë një varg aktivitetesh në rrafshin e kulturës, trashëgimisë kulturore dhe artit pamor. Ne ishim dëshmitar që para një muaji në Tiranë, në Galerinë e Arteve Kombëtare në Tiranë, u bë hapja e një ekspozite. Ishim pjesëmarrës Ministri i Kulturës së Republikës së Kosovës, Ministra Kombarë dhe Ministri i Republikës së Maqedonisë. Duhet ta potencoj dhe të jap një informacion ndoshta plotësues në këtë aspekt që tre ministrat në takimin e zhvilluar në Tiranë janë dakorduar që në të ardhmen të nënshkruajmë një kalendar të përbashkët kulturor në mes tri shtetesh, Kosovë, Maqedonia dhe Shqipëri. Është fat i mirë që në Republikën e Maqedonisë tani më kemi një ministër kulture të shqiptar dhe ne jemi duke i zhvilluar kontaktet me ta në baza të thëja ditore me qëllim që kalendarin e ardhshëm kulturor të nënshkruajmë në mes tri shtetesh, të cilat për fat të mirë kanë ministrat shqiptarë, në këtë rast të shtetit Maqedonisë, dhe do të ketë në kalendarin kulturor do të ketë aktivitete të artit pamor, shfaqjet që do të realizohen në Tiranë dhe Prishtinë, por edhe në qytete të tjera, ekspozita të ndryshme, aktivitete restauruese dhe konservuese në fushën e trashëgimisë kulturore, si dhe teatri do jetë prezant në Prishtinë, Tiranë dhe në Shkupë. Këto janë disa prej aktiviteteve të cilat janë të parapara në një kornizë të përfshirë në kalendarin kulturor, mirë po nuk përjashtuan edhe mundësit, kalendari dhe marveshja protokolli bashkëpunimit letë mundësit të hapura, që nëse gjatë vitit dalin iniciativa varsisht nga cili shtetë, dhe nga artist dhe krijues dhe performues të trija shteteve, të kemi mundësi të zhvillojmë aktivitete edhe për kundër faktit që janë të përfshirë në kalendar. E viti do të jetë, do thotë, shumë i ngjeshur dhe do të keni shumë çka për t'na prezantuar. Është vërtet që ka një dinamik të shtuar të aktiviteteve kulturore edhe në vendin tonë, por edhe në Republikën e Kosovës. Mund të potencojmë edhe faktin që ne gjatë javës kaluar, kaluam në qeveri një vendim për ngritjen e pagave të komunitetit kulturor dhe artistik për krijuesit dhe performuesit dhe kjo mendoj që është një hap jashtëzakonisht i mirë dhe i mirëpritur nga ana e komunitetit kulturor dhe artistik në vendin tonë dhe ne do të kërkojmë angazhim dhe punë maksimale nga ta sepse tani trajtimi me paga për krijuesit, performuesit dhe punonësit e trashëgimisë kulturore është i dinitetshëm, kanë paga me 50% më të lartë se sa kishin deri më tani dhe sigurisht rezultatet dhe suksese nuk do të mungojnë as për ta, por njëkohësisht as për ne. Po, jemi e krejt në fund të bisedës, do doja të di nëse është rritur lloj-llojshmëria aktiviteteve kulturore nga kërkesa që i keni për përkrahje në ministrinë juaj. Në që kuptim, mendoni lëshmëri? Për shambull, kemi shumë aktivitet, kemi një festival të tilë, një aktivitet letrar, do thot, apo ka ndryshuar këtë trend nga vitin në vend? Mund të jap informacion që Ministria Kulturës gjatë këti viti, për mes një konkursit të hapur apo thires publike, ka shpërndar më shumë se 730.000 euro bugjet për aktivitetet të ndryshme në rrafshin e kulturës dhe të artit pamor, dhe i gjithë shpërndarja bugjetit për këto kategori është bërë për mes thireve të hapura publike, kur të gjithë organizatat, krijuesit dhe personat fizik kanë mundur që të aplikojnë me projektet e tyre. Një komision i përbërë nga njerëz profesionistë ka qenë duar lirë që të vendosë se cilat janë projektet më të rëndësishme dhe cilat janë përmes kriterëve të përcaktuar
zhvilluar nga niveli profesional dhe ne jemi të shumë të bindur që ky vit ka qenë mjaft i begat me aktivitete të shumta kulturore, sigurisht që në vitin e ardhshëm ne pretendojmë që të rrisim buxhetin dhe konform rritjes së buxhetit të të rritet edhe mundësia për të mbështetur aktivitetet kulturore në vend. Po. Mira, sa ne do të takojmë edhe herë tjera. Faleminderit shumë që ishe pjesë e jona sot. Ju dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit shumë. Të ndërruar shikues, ju ftoj të mos ndroni kanalin në Shkuha, prini blog të shkurtër marketingu, rikthehemi shumë shpejt në studio.